Antonietti. Andai, për mu balancu gjerë për këtë botë, pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, me këtë fjallë që ka thonë, o musliman, ai që s'ka besu, me shpirë, dhe vetëm me gojë, edhe prej mësimit shejtanit, se shejtanit mësën, një njësi shpëgruar dupo muhabet, filanin për njëhish, falanin për njëhish, filanin një njëhish, e gruja më pasë dhe një shoqë që tjetër, dhe një shoqë që tjetër, dhe të një shoqë. Kër t'ja njësni me njëhët, kretë që tjetër një njëfni, edhe ja njësni ma të një me i dhura, dhurjet, lidhjet, filjani ish kanë me filjani, kish ec, kish prish dhura, kish trastu, kish dalte, filjani ish martu, kish i në Gjermani, kish ardhë prej Zvicës, filjani e kish ban, filjani e kish lëshu, me dy fëmi e kish lërgu, aj me katër fëmi e kish lëshu, se e kish zonë të u lërgu, se e kish zonë të u folë celular, se e kish zonë të u shkru, apo do me thurë, aj me bismillah, bismillah, mashallah, Facebooki, thurë, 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 a mërë me më shetë gojë, pëse për fletë? Pëse për ju shkon njerëzve kështu? Edhe e që s'fone, pëse të knaqët që ka prej ka dhe në gruja, ose një shokë, ose në njerën, edhe e që atyre, se për knaqët, për është për paracitet pak ma artist, që dhe me kune dedikodis njerëm, ama i inqizoj dedikodis. Të në qëte këtë e dedikodit që qështë më thashë athana. Më thashë athana. A ki ko më marë në to? Pejgamberi saj të në dhe në subhanë. Ka thamë në një hadith, tri gjera zoti u auren juve. Tri gjera u auren, Allah i uren. Më marë në më thashë athana. Kile dhe tharë. E dyta, këthërët i suaj, shumë me pyjtë. Se kër pyjtë ish shumë, dhe me lohësh nuk lezejsh ish. A i si së lezoni, ish. A i që të dita me pyjtë. Marëm për kësë në lezojnë o timë, se atë rëkodit. Vesh, dhe një kërëdim telefon në mua, besoni 30 minut, 40 minuta, bëjsovër, bëjsovër, ama, edhe e treta, ju dhaat e majnë pasurit në argju në haram. Në haram, të në qytet të haram gjeldi, haram gjitti. Kërë vjene e